Secretary Audley, Kevin Benson, Petit-Valley, Tap President Roy, Dr. Ben Mutash Pisedir, Ben Musafir Engel Sereyeva, Eda Kavisi, Jasna Šamic, Jašnji autore, posloša shumë zhandrëve detrare, dhe të vërtet, fillimisht, kemi të bëjmë me një autore cila kishtë një karjerë një qëtare në Sarajevë, në nëndë në degra vjetëristikës në Sarajevë nga vjetë 7-13 dhe vjetë 92, dhe në kohë në kruptë, sa jo e këmë vetë vendin në në universitet, dhe pas taj, si që e kohën edhe vetë, i përkushtohet punës artistike, kërësisht punë artistike, me gjithse ka vazhduar të bëtoj edhe libra në platonit, ka bëtoj libra me ester, edhe për sufizmin, edhe për detërsi në përgjësi, edhe për temat të ndryshme. Dhe përsa është, do thosha, prej gati të gjitha fushat e detërsis, që nga studimet letrare, e gjithë romani, poezia, drama, madje edhe fushat e tjera të artit, si që është filmi dokumentar, filmi metrazhe të shkurtër. Kështu është marrë kryesisht me i përket, do të thosha, afiliacionit orientalistikës, sepse aty ka në orientalistike ka specializuar, ka doktoruar të divani Krejmi, po, i gjithë mëse partë të shekulli 17. Është një letërsi interesantë, shpesh edhe një letërsi në smanë të shekullit 17 e opcion në letërsi e divanëve, dhe është marrë edhe me redaktivisht një letërsi në smanë, po është edhe me letërsi në bashkore turke, po edhe persiane, po sa qysh me poezinë sufiste në përgjësi. Në vërtet, kur e pashun në bjemë në saj shami, që më përkujtojë një profesor të mofëm, dhe e mora vesh që është baba i saj Mithat Shamis, dhe ne e kishim me studimet e magistraturës, literaturë obligative në metodologjinë e studimeve. Po përmendi këtë të them si fakt që në të vërtet në një kohë ne generata ime studimeve ishim i përkistim një hapsire kulturore të njejë, dhe thosha në ex-Jugoslavi në përgjësi, dhe ashti këto ndarjet pas luftrave të vite e 90 duken disi absurde, duken dhe do zdi monstruozën në përgjësi. Po, si do qoftë, kjo ishte një prezentimi shkurtër. Në të vërtet, ata që janë të interesuar për autore mund të gjenë shënime edhe në Wikipedia dhe në gjuhën dhe sërbo-kroate ose bosnjake, po edhe në gjuhën angleze dhe frendi e kështë në rrënë. Ka botuar naturisht në gjuhën të ndryshme, kryesisht të ashti botuar në frangjisht, për posë në gjuhën antare, në Sarajevë, po edhe në anglisht dhe në gjuhët të tjera. Unë to je bio uglavnom kratak, kratko predstavljanje vašeg profila, stvaralačkog profila, umjetničkog i umjetničkog književnog umjetničkog djelovanja. Ali ja bih volio, pošto ste, da vam postavim jedno pitanje, jedno početak, pošto ste se bavili orientalistikom, a istovremeno ste živjeli u Parizu i između intelektualno ste živjeli između dva svijeta, još uvijek, nažalost, se to koncipiraju kao dva svijeta i sam pojam orientalistika mi je suviše težak pojam za moj ukus. Kako vi sebe gledate život između dvije kultura, orijenta, oksidenta, zapada, istoka? Koliko je to bilo za vas podsticajno? Pa jako mi je podsticajno i dan danas. Iako bih mogla da kažem da živim u istom svijetu, što bi odmah prebavljeno? Da, ono što pitam, već sam se ošto malo šume, si profil akademik, ali ošto malo me letrsin orientale,
pëse nga letërsia turke, osmane, gjerte, sufizmi, letërsia persiane, edhe me të njëjtën kohë ka jetuar në Paris edhe i ka ndarë edhe vlerët përëndimore edhe sa ka ndikuar, sa ka qenë kjo inspirative për të në krijimtarinë e saj letërare e intelektuale në përgjithësi. Svaki boravak svuda, zato sam je tu, je inspirativan, izuzetno inspirativan. Bio on jako pozitivan, jako negativan i jedno i drugo, nikad nije skroz isto, jel tako, uvijek ima i lijepih i loše stvari koje se dešavaju. Samo sam htjela reći da je gotovo meni uvijek bio jedan svijet, zato što se družim sa sličnim ljudima koji misle slično kao ja, koji su i u Sarajevu, ja sam odrasla u frankofonoj sredini, jer mi je tata bio profesor književnosti, tako da su Francuzi stalno dolazili, mi smo kod djeca živjeli u Francuskoj, jer je on predavao na Sorboni. A u Parizu se, isto sam se družila sa intelektualcima, sa piscima, sa slikarima. Dobro, ja se volim družiti sa svima, da upoznam razne ljude, ali je to uglavnom jedan isti svijet i jedno jezgro. Sarajeva je ostalo intelektualno, čak i frankofono, ostalo, a s druge strane u Parizu je ostalo ono stari Pariz koji sam ja upoznala davno i koji volim. Ali naravno ima puno razlika koje ja najviše, o kojima najviše pišem u svojim knjigama, u romanu. Gjithë kjo situatë, më thënë, për të është inspirative dhe për të gati është njësoj, më thënë, sepse ka i duhe vazhdimisht në një mjedis të tjilë, me cënë se ka patur edhe babajnë profesor të frëngjishtes, edhe ka në bajtu lizirata në Sorbon, ka cënë profesor në mështeti, e shëqëruar vazhdimisht me frëngjishtet, me intelektual frances, me grupet e bashkëmëndimtarve të sajsi në Sarajevo bashkëtu edhe në Paris, sepse vazhdimisht ndryshojnë pikpavit, po të kuptimit edhe mund presupozohet të të ne edhe këtu edhe atje, në Balkan edhe në Paris. Edhe kjo në përgjithësi, do më thëni, ka qënë te për inspirative për të. I zhe dhe kjo ka dhe stevi ovaj, o stvari jo në stvaru gete u ideju, koja listi që iz njegu ideju svjetskoj poženosti ko bogatstvu, humanitetu, pa meni jasno što sam se zaustavljeno, da, zastavljeno. Što on je u praksi, on je zapadno-istočnim divanom i ostvaruje nekomu. Da, meni je, ja sam voljela, zato sam iz radoznalosti sam studirala Orient, a prije toga sam već naučila bila neke jezike evropske i onda me je zanimalo to jer je taj Orient koji sam kasnije otkrila bio drugačiji od sarajevskog Orienta u kojem je, gdje Orient također postoji. I to su sve neki dijeliće koji su slični i različiti, to su te nijanse koje me zanimaju i u umjetnosti, ali i u nauci su me zanimali. Në shtroa pyetin dhe që ka përmbushur në familjire dhe ati ideje në Getës të fillimi shekullit 19, mbi letërsit botërore si të mirë përgjishme të humanizmit, njërzimit në përgjësi dhe që realizone edhe me divanin përëndimor gjindar në vepën t'i t'amshë dhe zonë e Shamit përgjizit se o, kjo ka qenë, dhe me thëmë, po gjithë një e ka interesuar letërsia e lindjes, po gjithë një duke i parë edhe këto diferencat e vogla midis edhe në kuadrët e kulturave të qanta, edhe të lindjes, edhe të përëndimit, po edhe duke i parë diferencat midis tyre, sepse në të vërtet, thot që edhe pse në Sarajevo ka ekzistuar një kulturë orientale, ashtu si që ekziston edhe të ne, edhe si të shëgimi dihet historike, me gjithat orientalizmi ose orientalizmi. Kulture e lindje që orientit që ka zbuluar në studimet e saj, si në romane që pastaj edhe modelon në romane dhe studime, dhe të vërtet ka qenë diqka ndryshe, diqka shumë me pasurë dhe shumë me inspirative se sa përvoja filestare e midis. Meni su često, izvijete ako možda ste imali nešto kao pitanje, ali sam se sad sjetila, često su me maltene optuživali, znate kako je to negativan izraz, kod nas svaštar, ona se svime bavi. Dakle, ti ne možeš... To prvijedu. Ili svaštar. Što še kad neko zuvar čarce të ndrušne intelektualne, da to stavljam intelektualne kubu? Ma, svakakve drugove. Svakakve, domatan, čitvar čarčeš,
se merret me gjithçka, besa është e gjithanshme se se nuk është e profilizuar aty si ti. Ja, oni sve zamišljaju nešto kao feud svoj, da dramaturzi jedan feud imaju, orientalisti imaju jedan turkolog i oni su se dijeli na turkologe, na arabiste, no ja kad sam prvi put počela da prevodim sa arapskog, onda su me napali profesori sa arapskog što se petljam u njihove stvari, iako sam ja završila i arapski, podali se to i arapski, i turski, i persijski sam. Dakle, sva tri jezika sam imala iste diplome, 4 godine studije, odnosno persijski manje jer nije bilo tada. Ali oni su se, ne voli da se petlja. Ja sam išla i u muzičku školu gdje sam svirala klavir i sve, jer je moj otac bio violinista, isto završio je na akademiju u Beogradu, tako da mi je to tradicija i meni je to kod kuće, jednostavno ja to ne vidim, nije to snobizam kod mene, meni je to bukvalno radoznalost. Moja mati je pisala isto drame i pisala i voljela da i sve mi je ispravljala što god bi ja napisala kao djeteta. Vet karakteri bune se saj poljedrike të gjithanshme dhe të shumanshme, në të vërtet ka qenë edhe sinzit për akuza, sinzit e u ka shërbjo shumë që qarqëve të ndryshme e kanë akuzuar se po përzihet në fushat specifike. Për shembull arabistët e kanë akuzuar pse po përzihesh në fushën tonë specializuar, ose turkologët, ose ata të tjere. Edhe po me gjithatë, vetë përvoja saj jetësore, ajo vetë që në shkollë të mesme ka studiuar edhe për muzikë, edhe babaj me ka pas muzikant, ka luajtur në piano, violinist, pastaj edhe në vërtet e ka bërë një jetë plot të dhe shumashme kulturore artistike në përgjithësi, një jetë përmbushur shumë dimensionale artistike. Po edhe kjo ka qenë, dhe më thënë, si motiv për të akuzuar nga drejtime dhe nga qarqe të ndryshme të cilat i kanë konsideruar fushat e tyre specializuar studimit si feude, si prona feudale, të mbyllura, kështu. Ima të nešto dodati ili na tu temu? Mogu bi da dodam, znam da su dobar. Za mene to u stvari isti svijet, taj svijet koji me zanima je isti svijet. I naučila sam da se selim iz žanra u žanr. Mogu sasvim drugačije pišem. Naravno, kad sam pisala doktorat, on je sub bio i eruditski, morao je da bude. Znam taj aparat jer sam ga učila i kod svog oca, vidjeli ste po toj knjizi. A s druge strane, isto mi je blisko i drugi način, poetski način izražavanja. I volim poeziju svim, osim u romanima, samo da bude poetski roman. To ne volim, čisto poetski roman. Do më thanë, kjo është shkruar në žanre të ndryshme, në roman, naturisht ka shkruar dhe studime shkollore ose studime universitare, që janë të, si pasa, janë të thata, me atë aparatin shkencor, aparature shkencore, me citate, bibliografie, kësë gjerash, me kështu. Po të cilën e kam suar ajo që se vejre në shtëpi, naturisht se babajnë e kam patur ekspert të kësaj fushë, po ajo që ndihet mirë edhe në roman edhe në poezi, po nuk ka qefë se ta përzi, ta shohë poezi në roman, ose i këndër, të po të shohë që zhandre tjenë pastra, pa ka shumë të pastra, ti ke kufit e qarë. Ja sam imala jednu široku lepezu interesovanja, zahvaljujući poruci, dakle imali smo široke, ali je to jako loše vaspitanje, jer je moj otac meni govorio da je jedini rad čitanje knjiga, sve ostalo je survival, preživljavanje, i da je ako budeš mislila na novce, gotova si. Ja sam jadnica, bukvalno to usvojila, tu filozofiju, i s te strane stvarno nisam dobro prošla. Këta jedna është edukuar natyrisht në një kulturë të gjithanshme, dhe për babajnë saj ka qenë vetëm leximi librave, kulture vërtet edhe punë vërtet, dhe të vërtet këto tjera të përmeresh me diçka, ka qenë diçka si të meresh me gjithçka. Edhe vetëm për të mbijetuar punët e tjera, e vetëm për të mbijetuar, për të fituar sa për, si e themi ne, për bukën e gojës. Po, në përgjithësi, ali ja, mislim da ste vi dobili neko renesansno. Što često su mi to govorili, da, moguće, da, romantično, da, romantičan pristup. Ne romantično, nego renesansni. Da, renesansni i romaneskni više pristup, ne romantično.
u stvari stvaranje univerzalnog čovjeka koji će biti i naučnik, i umjetnik, i muzičar, i sve, i sve ovdje. Nekako kao da nisam to namjerno, ne znam kako da vam kažem, ovaj, kao da, da se to samo nekako nametnuo. Nekim, vratimo se sad malo poeziji, pošto sam imao prilike da čitam, nažalost, samo nekoliko vaših pjesama. Nekim, ogleda se o nekim pjesama i rat, i ratne posljedice. Kako je živjeti s tim, sa tim, negdje kažete čak i pjesme, da vam je memorija kao slomljena pred svake pojedine, slomljene pojedinačnje, neko sjećanje i sjeckano sjećanje koje se snažno udara ili obija u licu, udaraju te sjećanja, kljukaju te kao užasnije nego Hitchcockove ptice. Da. Kako, Unedezova kad nije fragment zavne poezije saj, dojedezoj, preč dobro ga zisire te fure, ga ne kujtimi prer, progljaset fucivšno profiture, gladasin kujtime, čukisi, met mevšam se špendate Hitchcockut. Špendate Hitchcockut, aš film je fašan, veke ne pavljene si gubi. Dhe pës sjetohet me këto kujtime nga lufta dhe sa ka ndikim të poezije saj. Dhe me thënë memoria si diçka që është konstituive për njeriu në përgjithësi, si qenje kulturore për subjektin. Koliko je ovako memoria? Ja mislim da je za sviju teško i ja ne prestajem opet da taj rat u stvari ima eho u meni, iako ja nisam bila tamo 4 godine. Ali sam već i mislila da sam totalno poludjela zamišljajući to i ja sam morala iz Pariza gdje sam se zadesila da odem tamo u tu nesreću da je živim da bih došla sebi. Paradoksalno. Zato sam išla iz rata da vidim svoje i jedva sam poslije mjesec dana uspjela u Zagrebu da nađem nekog generala francuskog koji me stavio u francuski vojni avion i tamo sam otišla. I naravno to je bolno. I moj sin koji je rođen u Parizu i koji nije bio, on je otišao u Sarajevo tek iza rata, rodio se 88. Kod njega se osjećaju posljedice rata. Dakle, taj rat i u svim svojim knjigama, i pogotovo sad u posljednjem ovome scenaru koji smo pisali zajedno, moj sin i ja, on je prvi počeo, onda sam ja to napuhala, kako kažu Francuzi. Cilj je da pokažemo da su posljedice rata kobne i kod onoga koji nikad nije doživio rat i koji nije čak ni rođen u toj sferi ratno. To što ti škojite brzo zljedo, to da je parafrazoj. Pa sve te ljuhte s kardom, na to je što ti vjačno se jedino te zjeta, da je trgoj për një përvoj të saj është rikëthyre i krisht në Sarajevo nga Parisi, përmes naturisht përmes një oficiri, një generali frances, që a ka mundësuar përmes një avion një ushtarak të vijë në Sarajevo në kohë një bombardimit dhe të rëthimit të Sarajevës, dhe ato naturisht në kujtime të dhimshme dhe gjithmon pasyrohen ose projektohen në jo vetëm në tekstit e saj në poezi, po dhe në romane, ma dhe në një skenar që përbashkë për një film që e ka bërë me djallin e saj, me birin e saj, me cilin të ashtë të punojnë në një skenar përbashkë. I përkë, znači za vas, mogu bi se reći da ta često puta citirana Adornova filatica da je nakon holokausta to poezija malte ne besmis, postala besmislena, to za vas ne važi. Ma ja mislim da je besmisleno, da je sve besmisleno, čiji cijeli život, ali mi moramo osmisliti ga, a meni je jedini smisao u tome religija, umjetnost i intelektualno. Unë e shtuar pyetën, do më thënë, thënja Adornos pas holokaustit poezija s'ka fare kuptime, është pa kuptimshme të shkruash poezi, thotë autorja përgjigjet se në të vërtetë çka është e pa kuptimshme në këtë jetë, po megjithatë poezia dhe ne duhet, jemi detyruar që ta krijojmë kuptimin përmes shkrimit, përmes krijimtarisë, përmes jetës së përditshme në përgjithësi.
Nešto više, ovaj deo što radi na zbivanja, vaša poezija, stvarimo o tako malo što sam ja pročitao, više nekim erosom, ne u smislu tematizirati erosom, nego više kao, što bi rekao Otman, kodificiranog erosa koji izvire iz same tekstualnosti. Kažu, da, rekao sam, vjerovatno, da, ima. Ja to nisam, to sam taj dojam sam stekao. Iako malo imam to, i da. Ja do duše smatram da je u stvari smisao književnosti i djelovanje upravo u tom erosu. Da, ima. Moje pitanje je bilo šta je eros u stvari i u smislu. I u poetskom smislu i u... Mislim da se to svašta miješa u moje svijesti, miješa se i stvarno jedna racionalna misao filozofska, jer sam napisala nedavno i tu filozofsku knjigu o ljubavi, opet je bilo eros, jer je sufizam, zašto sam zavoljela sufizam, jer je to filozofija pod navodnicima ljubavi. Iako je to ljubav sa velikim lje, apstrakcija, jer je Bog apstrakcija. To je i za sufije apstrakcija, a i za nas profane, također, ako se ja nisam inicirana, apstrakcija. Možda smo svi težili ka tome, možda smo svi, nikad nismo dosegli kao ni sufije, što nisu mistici Boga, osim na trenutke kada osjete u sebi to, kada on siđe u njih. Tako sam i ja na isti način možda osjećala te lijepe trenutke u životu, tu ekstazu. Za mene je život ekstaza. I tako sam imala potrebu da to izbacim, ali isto tako je ona, ti sretni, kratki trenuci su jako vezani za dramu ljudsku, za cijelo čovečanstvo, za cijelu planetu koja je jedna teška nesreća. Jel? Tu je ime iškište da bente me erosin, čeburonga poezija. Jo per erosin, per da šurin, per erosin si erosi tematizuo, reći, špeš je mi kum suar ta šoren žana tom dušu, fo per erosin čeburonga vet tekstualitetin, ga vet teksti. Da autorja, cilje se vrtetke, ašte i ka interesuar kuj dimensioni jetes i ka interesuar šom, sepse edhe në kontekstin e poezijë sufiste, të vërtet këtë poezijë sufiste është në poezijë erosit po erotike, po me të madhe, me një të të madhe, që objekt dëshurie ka një instans transcendentale, që vazhdimisht kërkuhet, po nuk vesh në momentet ekstazis, momentet ekstatike të rrava, po sa me të rrava asme vleshme java, në dhim, në jetën e njeriu, edhe se të ndryshe do shëndroshin banale. Po, në përgjësi, ajo ka botuar edhe një libër filozofik, me ese, libër me erosin dhe erotikin në përgjësi. Do të shë, mnogi su pisci pisali Octavio Paz, i mnogi të su pisali eseri o erosu i... Da. Ovo je bilo bazirano na tom sufizmu, čisto koje... prozapadnjački, kako sam ja prevela u sebi, ja ne mogu sad reći da li to čisto prozapadnjački, jer ja sam na pola puta, ja stojim između zapada i istoka, bukvalno kao i Balkan cijeli, kao i Sarajevo, što je, i sve, ja se ne opredjeljujem, ja znam da se klackam. Znači, tako se isto u mojoj radožnosti i svijesti klackaju svi ti žanrovi, ako ih možemo nazvati, i svi ti fenomeni raznoraznije, između od erosa do drame, do smrti, između života i smrti, dakle, to je jedno bez drugoga ne ide. Svi ti dubleti koji su najbolje, čini mi se, baš u sufijskoj poeziji izrečene, bez obzira što se ona ponavlja, što je repetitivno. Da me thana erosi i prezisi, kad sam inspirim edhe në kontekstne sufistve, poeziji sufiste, të cilë taj e konzdrasi të këthyrë me shumë nga përëndimim, edhepse nuk është kulturën të ndarë në dy kështu ekstreme, në njërë në antitëm, po gjithë njërë dëshërët që tjetë edhe andej edhe këndej, edhe me sufist, edhe me përëndimin, edhe me dashurin, edhe me bdekin e të njërë në merosin, edhe të nëtosin, kemi të bëjmë me këtë
strukturën do të thosha antropologjike të imagjinare, sa që gjithmonë poetët edhe shkrimtarët lidhen me këto dy skaj, me Erosin edhe të Artosin në përgjithësi. Jako ste to, čudim se kako ste vi to mene skroz prozreli preko nekoliko pjesama samo. Pa, to je taj rizomatični ili fraktalno čitanje. Fraktalno čitanje, što bi ne htio ovih postmodernosti. Prefesta. Prefesta. Počuditet se si je kom parun baste disa vetëm disa teksteve, natyren edhe kompleksitetin e vembe se sa edhe natyren e kompleksitetin. Pročetalim se, tako se kaže. Si ke lezuar, të si ke arritur se në basë disa tekste ishtë në lezosh. Cila ke përgjizhe? Përgjizhe ime ishte se në të vërdetëm fit. Gam një fash tri gati ishte. Neki oblik veš sa ili tako. Da, ja sam vrlo mi je bravo, što sam ja volim. Ali ima uvijek čovjek jednu tajnu, nikad se ne može do kraja pročitati. Ja volim da se šetam, da putujem i kako vidite, ja sam, pošto pišem i jezik je za mene, ja nemam uopšte domovine. Ja sam čak u jednom knjizi napisala moja domovina, to je duh u jednom citirajući. Za Balkan. Autorja thot që unë se s'kam adhe, shkuje në gjuhë të ndryshme, shkuje në francisht, në gjuhë në bosnjake, në gjuhë të ndryshme, dhe adhoj saj është dimensioni frimor shpirtërore, spiritualiteti, sërion nga arti, nga letërsia. Mislim da je Baudelaire-ovski moje polje, isto kao što sam joj mami pisala, da paradoksi, polja paradoksa cijela, jer ja pišem nekada i na francuskom, nekada i mislim, dakle kad pišeš, misliš na tom jeziku, pišem i na našem jeziku, nekad sam morala da pišem, ne, poezijom sam neke svoje stvari prevela na engleski isto sama, dakle, turski mi je bio isto dosta blizak jedno vrijeme, dakle, šetala sam se ne samo od gradova po gradovima gdje sam pisala puno o gradovima, ova se knjiga i zove ove gradovi i lica, ne znam već kako se, o fantomima. To je meni sve fantomatski, možda sam ja šizofrena totalno, ja ne znam, ali ja znam da se mogu koncentrisati i pisat, ne znam koliko pravi šizofren može to da se koncentriše i da radi. Na kjer konteksta je prement paradoks i ne bozjerit, ali atletko se kaš mora da ćem tam drušno, če na franziš, na kaš džuban bošnjake, pa sad turđima turke kao patu nekako tafrat, kao praktivar na angliš, di sa prej vepeve të saj, tekstove të saj, kao kultuar edhe kao cëndruar në qytetet të ndryshme, kao mbajtur e lizerata në shumë prej universiteteve, dërshavis të i pedani në mnogu universitetima i ranije. Edhe kjo është bërë pjesë... Ja sam se jako dobi slagla uvijek sa studi. Pjesë formimit kulturore në përgjësia. Ja sam se jako dobro slagala sa studentima, ali ne baš toliko sa svojim kolegama koji su smatrali da sam nekonformista za takve stvari što se tiče ti. Osim u Princetonu sam uvijek bila dobro došla, zahvaljujući Lewisu koji je nedavno došao. Gjithmonë është pajtuar shumë mirë me studentet e saj, përdalim nga profesorët të cilët kanë qenë shumë nekonformista dhe në tradicionalista dhe Princeton. Da, nije bilo po... Vetëm në Princeton, në Universitetin e Famshëm të Amerikës, në Princeton, ku në të vërtet duke fëndëruar një Lewisit, një profesor Lewisit, atë e është ndjerë shumë mirë edhe në njerë edhe me palen tjetër. Mnogi, na primjer, profesore koji pišu poeziju u Francuskoj, ja sam predavala u Strasburu isto jedno vrijeme, oni kriju da su, jer je to ja, mal vu, nije dobro viđeno, i pišu pod pseudonimima. Kao lideruje na Strasburnu, na Universitetu u Strasburgu, da thot ati shumë profesor shkrujnë poezi, po e shkrujnë pshegur a zjedhë me pseudonim, sepse në qashtjet akademike të shkrujnë poezi, në këti glot bashkë... Oni mërë da pot pseudonim të pishë. E tha pak në parë se këtë gjithmon ka qenë një konformiste, dhe pat edhe vetë mund të ndjeri të përfundim të ndilë, se ka qenë gjithmon një konformiste, dhe kjoj ka është një problem, ti është një konformiste. Ashtë problematike. Shto...
ne znam koliko... Mnogo prolaze, prolaze one koje možda imaju samo jedan dom i imaju domovinu možda. To je isto apstrakcija, ali oni imaju, misle da je to nešto konkretno što mogu dohvatiti svoju naciju, a pogotovo nacionalnost, ja, nacija, to je zamijenilo Boga ovdje. Šuma mi je sad kad je na tacu, jer kad ni štopi, jer se ni adve, jer se ni komp, jer je pse pse nekoliko ne tuje, kad ne kažem druga komina, se ide ne komit, ni vojzoti. Ki ovdje je posačište, nijem Balkana. Pa da, na Balkanu to cvate se. Što? Ja sam mi napisala u jednoj pjesmi, sve stoji, samo Bog raste. Sve stagnira. Aha, kaj, kaš gore meni vješte sad, džiška, bet stagnola sam, betet na vente, betam zoti, zmalohat bi se amplifikovat, zmalohat možda bi što vidjet. Kole, ali podrimjat volu ne famšim. Kako je na, zato to aspili moc na privizi. Eto, gdje ću ga rasti. Podrinja, što da nam? Ne, što da nam? Ne privozili. Da se malo priči. Poslovski pesnik ima jedan stil, ali je podrinja. Ali je banalan. Da, ne. Da, ne. Da, ne. Da, ne. Moga sve ove štepe. Jako banalno, dobro. Sluga. A? Sluga, ne. Što je vulgarno? Dobro, ako je ukopljena, čak dobro, među nama pjesnicima, ne je vulgarno. Ne, ali ako funkcioniše, ako ne funkcioniše, ti možeš da ne kažeš ni jednu riječ vulgarnu, a da budeš vulgaran. Ima puno takvih pisaca, na primjer, ako smijem reći, za mene je Welbeck, čuli ste za njega, koji je svjetski poznat i sve. Ja nisam mogla čitati njegove knjige do sumisjon, do pokoravanja. Jer su one toliko vulgarne, ali ne koliko je on tu upotrebljava psovke i sve, nego sve je tako nekako bilo meni vulgarno da ja nisam mogla dalje. Dok nisam uzela njegove poeziju koju sam prevela sad nedavno 20 pjesama, koja mi se jako dopala, tu ima čak neki vulgarnih riječi, do kraja vulgarni, ali su one u funkciji uopšte poezije i to mi se jako svidjelo jer on piše o svojoj dubokoj nesreći koja i o svojom mizantropizmu koji proizlazi iz te nesreće, ali ja sam jednom isto rekla da mizantrop sebe ubije, a ne druge, a altruisti su kod nas to ratove vodili. Pričam se, përmendim sa të varzjen vulgare, të të ashti ishë bërë për një digresion, e përmendi shkrimtar një famshëm frances tani aktuel, Michel Houellebecq, besoj keni lexuar diçka që nga platforma zërë të nënshtrimit, janë përkthyer edhe në Shqip disa, grimcat elementare, ishulli, izoluare shumë, shka tjetër. Po, ajo thotë se përdalim nga proze ti, për shumë që është vulgare, dhe pse nuk ka fjarë vulgare dhe të, po situatat, narrative, mënyrë si e modelon botën është shumë mizantropike, shumë vulgare, dhe ajo ka përkthyer poezit e ti, që për kundër kësaj këti farti, edhe pse ka aty këtu fjarë vulgare, në të vërtet ato nuk janë vulgare si tira. Vladićina ka izgleda slično kao sa Bukovskim. Ja volim, u poeziji je mnogo... Meni su bliže, na primjer, Mišima i na Bukovski toga. Da, nije mi toliko bliza Bukovska, ali moguće da ima nekog utjecaja. Ja sam voljela, naravno, čitala sam Bukovskog, ali nije mi to od mojih pisaca. A ova je isto drugačija, nije isto kao i Bukovski. Čitali smo je prevedeni na albansku. Da, mogu mi pa svuda je prevedeno. Skoro sve je... Da, na sve jezike svijeta. I mapa i teritorije prevedene. Da, da, da. Ja sam sve njegove knjige na 80. strane. Ja više nisam mogla koliko magare kad ne moš ni tamo ni ovam. Osim, kažem, sumisio mi je bila smiješna jer je tačno takva sada univerzitetska sredina u Francuskoj. Jako je dobro ustiko, iako sam nije predavao nikada to kaže, on se bavio hemijom i jako su mi se dopale njegove pjesme, nekako sam se pomirila sa njim. Da vam sam ne baš dum, tako bi se jedan vratio Bekuć, već je sad poezija ti je što šuma
хронологичный портрет, да видите, какие романы и фонды совмещены с нашим временем нашли. Кога е пошурната ситуација на универзитетот, тетерцеште типика за ситуација таа нешто се претроден на универзитетот за стане, ја да се скачам кој професор на универзитетот се што онде дешата кога не може да ми хете стио би се брати ти мало да се да не душимо превише. Да како очу на не се една, ја сам причал за како други начин. Смо поменали да сте били на мети критика, например, по вашим ставовима у вези, например, са хиджабом или верском ношнем или тако, верском познатим арабом. И вопште, каква е ситуација у Босни сада и интелектуална атмосфера, вопште у вези тога? Што се мене тиче, лоше, ужасно, ја не знам, они тамо што живе можда нису свјесни сви тога, а многи профитирају. Da, ja sam pisala zato baš što sam studirala sve to i čak sam morala da čitam Kur'an ne znam koliko puta, to mi je bio posao, ne zato što sam ja to voljela, nego što sam morala. A drugo, ima tamo krasnih, meni je Kur'an divna poezija, te poetske pasaže jako volim u Kur'anu, kako se dopada. Je pita, per se kao sam šumel, saki kritika o tom vršnju, ali paš kako ti sam rimete sajrat, bolje se su se veši s... Се кое ми ќе обеше тоа што биле сами, се хиџаб, тоа се сите на атмосфера на Сарајево на Босна уште ти мешна, тоа ти е. Ти е тоа, тоа ти е диверзитет на нашите. Мене сте стране овде дивно и у Тирани било што врло мало види ти завртани. И у Паризу е тоа навала сада. Стари, читав сам ваш фрагмент из вашиот китог текста, каде наводите да е тоа само едно украјане, тоа да е тоа ствари. Малте не као... Тој е вело и за кога... Као екзегетска, аутопоетичка... Па јасно, па, нема у Курану ништа. У тексту Курана, кој више се односи на смисла... Коса се не поминје, женска коса се уопште не поминје. Хиджаб је, само једном се поминје, то је вео и за кога човек не може... И за кога се крије Бог и кога човек не може видјети. Ту и таму у оној сури Нур, која се зове Свјетло и која е најмрачнија, една од најмрачнијих сура у Курану, поминју се неке стидна дјелове, нешто прса, али све е то нејасно. Не знам колико е стотина и стотина научника то покушао да досегне и нису никада. А ја тоа се каде звој Курани шум хера, да тоа се штка моментите јар законшме поетике на Куран. По напрочи си на нивентот премендат кој хиджаби е симбулеса, тоа на квартета е премендат на контекстен се симбулеса, спаси да се шипше гузот, ја дај мухнута, ши ето се мухнута да претова дејтек зот. И тоа на тој премендат си дичка аутопоетика, си ни елемент екзегетик се на квартет ветам та илюминува и тоа се тендричува и млади една тач, беше смута дејтек оптимете и фундите. Pre te teksti, tako da... Međutim, znate da oni neće da priznaju ti islamisti, odnosno muslimani, a ne čak rekla ni da su oni islamisti, oni tvrde da su samo vjernici. Oni misle da je to tradicija, a ta tradicija se pojavila tek iza rata, zato što je novac tu igrao, saudijski. Саудиски долари. Дома там исламиста, тогда тие вшехен пас бесимит и штупен, прочетен позиси, има нашите мендимице, пас дита са и стон парај, а да инвестимете параве арабе, пшло. По интересант и што да рефлексиони са и пресурен нур, а се дрита, че тото да псе кад тукален дрита, што сен дошто да дресурет на тега тате кура. Некато, мене е слично ово, као, negdje eko u nekom svom dijelu o srednjem vijeku kaže, iako se srednji vijek smatra kao mračni vijek, kaže, metafora svjetlosti je, kaže, glavna metafora u... Da, da, bila, da. Izgleda mi kao analogna situacija. Da, da, vrlo čudna situacija koja je odjednom se pojavila histerično, ali najviše u Bosni, jer tamo imamo mi puno Saudijaca i Katara,
koji su uložili svoje novce i svoj, to je mačizam, ja sam rekla da to nije pokornost Bogu, nego muškarcu i od toga ja dobivam pisma ljubavna skoro svakodnevno, malo manje danas. Ta zirka situacija jednog meka kesa od prvog budeca, kako što to da jednog kad daj me našti mi da izotit, po me našti mi da je mašku, da je buva, da je da koji naštrim. Kad bej me mačizmi, da me še svi patriarkali, me ide patriarkali se svom dojma, da već projektovano se justifikovan, me ide religioza, ide etnata. I tako su me isto napadale zbog te, što sam rekla da je to mračna sura, mrapu. To je paradoks, zove se nur, svjetlo, a mrake. Zašto mrak? Pitao su, objasnila sam, zato što se tamo traži da se žene lepide, baca kamen i kamenuju, ako slučajno prevraju, ako si nevjernik, onda ćeš ne znam šta. Prijetnja jedna od A do Ž u tom nuru, svjetlosti. A je pojel komentar, pošto vi kad suram nur, se drita, се фото што на твартен да сурет на тета се се што пред кај сниме ветам кај сниме не се негрува фото им катно а се трахто а се бури да се дига тоа е дуот те вритет ме гур што да е ово се па био без интара то се та та дуот да но на што се на форма да мата нешто пред тоа што на еден кацен пикришт кој коменти сајо се кој кој интерпретивник сам га гарио кацен да фактикиш мотив кој сурмете што та Kjo me ironi, thot, bljetra dashurije, cimer vladinje, hoće da te vrtete, jer krsnime da me jete. Ja sam pristala da sa jednim islamistom budem direkt i direkt u jednoj emisiji. A jo kapa nuarce, meni je isto mitom, a sam meni personcem broni direktiva po islamit politik, da je direkt pred vrednim emisijom televiziv. Ja, i oni mene optužuju da sam ja, kao bezbožnik, kako se to kaže, ateista, ateista. Ja da je kao ako izvorca ešte, je patan zot, je pateiste, da na sveće skaz zot. Ja sam rekla, otkud vi znate, ja to nigde nisam ni rekla, ni napisao, niko mi nisam rekla šta ja vjerujem ili ne vjerujem. Ja da je kapitel prinjedini, kur se kam deklarovani, zate ti, da se beso, ja se nik beso, ja se prinjedini, nikad... I pitala sam voditelja koji je kod nas jako poznat, Senad Hačpizović, mogu ja se pomoliti Bogu? Sad ja se pitala sam, a on se jako prepao bio, vidjela sam da se prepao. Da je kapiturat u Hesine emisijone Senat Haži... Fejzovića, što mi je ovo što je pamćan. Da, on je bio u Jutu. Ne se monta ljute to ten studio, da je kad se mi i šastri su i sad da ne zvore čvarka kese poštopio. I onda sam ja počela da recitujem Baudelaire na francuskom. Ostan kao filuar to recitujem Baudelaire na francuskom. I završila sam sa Baudelaire u Egber. Ja da ka profunduar me Baudelaire i Egber, a me me kad... Ali nije bilo smiješno uopšte, ali zato nije bilo smiješno. Nije bilo smiješno, pa tu je drugi od komike fale, a drugi kao Baudelaire cješao bio. Ali je bilo smiješno mom izdavaču me francuskom i onda me pozvao kao zvančno... Kao počasno gostana u jedan dvorac u Sakvila. Pa ja znam ko je Baudelaire. Por botuosi tu sa ješ do pšom komike, da je kraje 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 prasne, da je nek štijeva, da je nek palata, ti je se da, si mi sa fire. Gosta je ta isti sa kojim sam ja pristala, pošto je izgledao mrvicu bolje, oni su tražili da se baci na mene fetva od muftije i da me ubiju. Oni su tražili ta dva brata. U svojim novinama, onda su ovi jedva doći kao drugi. Lezera ti jedna gazeta na poslije, kam Krkovićem da... A nije jedna to, u njihovim da, onda poslije u mnogim. Če to špali fatva ili fetva, si čujem to leze predizioze, caj da te vritet. I to se nastavilo, mislim, meni su baš... Jada kio kampan, kio fušat, daj saj, baš da... Ali ja sam znala da muftija lično neće baciti fetvu, to sam znala zbog konstelacije političke, kako se kaže, ali sam znala da je napucao one male pse koji mogu da te razderu jednom danu. A je kad ditur se muftija i sarega zdota špalni fetva, po je kad zitur je ta persona mat vezet, gut mat ut, a je čur cente sa eti, I tako je Andersen, Kundersaj.
I od tada je dobila ta prijeteća pisma, ali to su jako vulgarna pisma, nisu to samo prijeteća pisma. Sa jednim elegantnim stilom, pa vi ste bezbožni koji treba da, kao u Kur'an što piše, da gorite u 700 vatri. A jo, ja što vam djet rada na sam kristinu se, pa jo, gdje djet rada elegante, pa što vam vulgare, me šalije, me kristinu, me što vam vulgare, jo si na ministite ljavci na Kur'an, pa što je malo se sve, vipet kundar. Pa bez, bio bez sintavio se. To su psovke do psovke, da će oni mene da razgule, da... Šarje pa šarje će do ta rijepin, do ta... I toliko su fini da su mi rekli da mogu samo da izaberem gdje će da me razgule. Aha, ja sad te edukuo, ja sam fin, ja sa večer kad pitu, konkudešno će ta vijepita. Konciljen van. Ja kad dan konciljer zvijepit. Naše predlažu Pariz ipak ove spomenike, ispred pariški spomenike. Por propozorice, već je fato zio dikom do nije Fernandoren Pariz, sam da projektuje monumente Parizice. Ali istovremeno sam, rekao sam vama, malo prije dobivala slična pisma i od srpskih ovih nacionalista. Iste vulgarne riječi i sve. A jo kao mar djetra tu nzaš me vele pre nacionalist visok, me prvbate to nije Bulgare. Zato što sam tu i tamo znala napisat da ovi takvi nacionalisti broje samo kao još fini, koji se zovu demokratama, neke od njih koji broje koliko je granata palo na Sarajevu. Ja sam napisala da to neće umanjiti srpski zločin, nešto što se zove srpski zločin. A taj su i mojim vetom prašsvijestir kafunce na tvrtet. Fakti se, a ta vetom i numrojna granata će kan renu na Sarajevo, no da ta zbog ljoj krimin će kan kriju, krimin nema se što je bi Sarajevo ili Bosnija. Ede vetom prašiš kakva ješt cak i krsnime, da i sudme, baš dušma, čarceve nacionaliste, intelektuale. Što je za mene znak da postoje dvije nacije na Balkanu. Češ, Prtašenci ili stojim dvije kombe na Balkanu. Barbari i oni koji nisu barbari. Če ili stojim barbore, to da, te će nuk jedan tatil. Okej. To moram. Ja mislim da bismo ovdje mogli završiti ovaj današnji razgovor, ako se slažete, da se ose... Ljudita ne mislim pozivati da završi. Evo, okej. Jo, dojavim šansa da rasti na publiku, kada se kenite što oni da ne pjuti, per autore. Ne pjuti one pota. Kresi šta će mera me orientalistiko se me letr sine bota na robe, mirë duke se kur bin Gratskat... Këtë sufizim, po të më dhonë radikalizohen gati. Se janë borën militant. Në se obishtë në bave orientalon përgjëmë në shëjë kulturën, pa da ju zamë ku radikalizme. Ja, imaju dvije vrste oni, ja, jeste. E kjo propozë duket shumë e distancurë. Ne, to su ovi novi sada, da, to su ovi sada novi. Jer inače je bilo zabranjeno u tekijama i da se upotrebljava i muzika i sve. I sad imate isto dvije vrste sufija u samom Sarajevu. Oni stariji koji su porijeklom od Hadži Bajrića, koji je bio jedan izuzetno tolerantan, otvoren čovjek, koji je mene naučio mnogo tome, jer je on znao i arapski, i turski, i persijski. I stvarno je bio izuzetan tip, za razliku od ovih novokomponovanih, koji su isto kao ovi novi muslimani, kojima su pomagali ovi iz inostranstva sa svojim novcima i odjednom oni imaju neke svoje tekije u kojima oni čak imaju i neke elitističke, to sam čula, tekije u koje meni nema pristupa, ja sam više one druge, gdje oni se međusobno vjenčavaju, ugovaraju, to je SDA tekije. Kjo të gledë për këta orientalistët, kjo nuk gledë për orientalistët e gjeneratë e medvjetër, që gjeneratës e sajë dhe shtu, që gjenë qenë do me thënë shumë tolerantë dhe shumë të hapur, me ndi hapur. Kjo gledë do me thënë që gjenë në gradskën e radikalizmit, vetëm për disa orientalistët të kohës e rejë, ma di kjo është pasiruar, është projektuar edhe në tecje për shumë. I listojnë disa tecje që kanë qenë dikur për shumë shumë tolerante, shumë të hapura, ku kam suar edhe ajo turqishtën, arabishtën, persishtën, edhe ku është
praktikisht ka vendosur kontakte dhe komunikim me kulturën e lindjes. Dhe ekzistojnë tecet ashtë i të rikomponuar, të krijuar realisht, askund edhe ndalohet muzika për shembull, dhe janë shumë konservative, shumë. Madje ekzistojnë edhe disa tecet thotë elitare, ku ato të lidhura edhe me politikën, edhe me çarçe të ndryshme financiare, kështu. Aty në kuadrat cilë dhe pastaj edhe i organizojnë edhe martesët e tyre editore, që të tyre. Dhe thonë kemi të vendra me edhe ati me stratifikimin ose me një strukturë dualistit, dhe thonë ku mbetet struktura me vjetër ose me tradicionale, me hapur të cilë kështu, dhe struktura paradoksalisht e rej, por shumë me konservativa. Jo, znate ga, Izetbegov, që ja sam analizirala Izetbegovčeve sve knjige, on nije imao pojma o islamu, to je radila tu. A je kao analizuar për shumë librat e Izetbegovicit, edhe një ka qenë prezidenti i pari Bosne, sad je Izetbegovic, edhe libra i ka shumë libra, e më dotur edhe në Shqipën, duket kompleti vepra ti, edhe thota i s'ka patur lidhje me islamin. Te su knjige poslužile, Karadžiću i ostalo, kao pretekst za bombardovanje, za otvaranje logora i ostalo? A ta libra i kan shërbujë Karadžićit, kërë ka qenë kërë krimine e lisëm që ashtë... I Miloševića. I Miloševića. U kom smislu? Si pretekst. Islam između istoka i zapada. Për të praćitu islamin si kërsinim. Njegova ideja o pan islamizmu. Da i Srbe, edhe për të vidluar kampanjat, jer kampanjë të luftës e të shkarosi se Bošnjakovi. Ja sam sve te knjige pročitala, te njegove tri knjige, u posljednjoj je samo filozofija i sve to veličanje islama između istoka i zapada. Žara, on je govorio da će se islam proširiti od Balkana do Indonezije i svuda. Međutim, taj čovjek nije znao ni arapski, ni turski, ni persijski, niti je znao da čita izvorno Kur'an, niti je znao da imaju škole u islamu, da postoje raznorazne škole. Da je jedna bila mutezelitska koja je bila apsolutno sekularna maltene škola koja je govorila o stvaranju, o stvorenom Kur'anu, da je čovjekova ruka to učestvovala. Da me tada i Izetbegovic je skladito da sam zvuk. Arabe, skladit s'ka mundu të lezoj asme dhe lezina Kur'an, naturishtë, dhe madi skladit rrë se ujësojnë shkollat të ndryshme në kuadet e islamit edhe interpretative, asë përshamu shkolla mund të zelite që faktikisht është gati shkollë dhe ike, që konsideron edhe i studion Kur'anin si të shkruar nga dore një riu, të si prodhin një zohor, dhe më than, dhe jo si të zbritur nga qijedi, dhe si ka ditur dhe më than rrëse nga këto. On je, na primjer, kritikovao Ataturka koji je uveo latinicu i kaže napustio to divno arapsko pismo. Te kao kritikuo Ataturkom se kao futur edhe na Turciji, pa su se redni spendovi se smane alfabetin latin. Ne znači. Me arsvetimin që e ka darguar atë alfabetin e vrekulushëm arabin. Jer nije znao da turski jezik ima 8 samoglasnika, vokala, a arapski samo 3. I srpse nuk e ka ditur se gjuha turke i ka 8 zanore, dhe ka që gjuha arabe vetëm 3. A da su na latinici mogli da se izraze svi vokali, a ne arapski? E se na alfabetin latin kanë mundur të shprejen, do më thënë ta të shëndohen të gjitha zanore, dhe ka që në arabishtë vetëm 3 zanore. I on je rekao, na primjer, o sufizmu da je to hristianizacija islama. Ajko šalu për sufizmu ka thënë që është krishterizimi islamit, nuk është islami i vërtet. Jel nije znao šta je to? Sepse nuk e ka njohë një vërtet. I tako dalje, da se vërtet. Okej, a ka ti kushtë da një pyetje tjetër? Lëndite, da? Sa që lizime dhe pročitali në vašu pjesmu, tek publika dhe... Ja, da malo čuša da... A që se bolje dëneš... Kuću pat, okej. Okej, lindje të instrumentu? Po mojë në žitu lakme njësë. Okej. Bolje dëneshit una të parën, most. Most. Para se të ish i bardh, ish i hild. Para se të ish i fort, ish si valet. E fort duhet, e me ure. E fort. Para se të ish ylber, ish shtek valon dër mjerë dy kështjelave, dhe 17 shtëpive korante, një beqar dhe urefaret. Qyteti sultani dhëroj një urë si ylber. Franceze tha, më kryelar se porta triumfale.
Italiani më I ashpër se Rialto. Turku tha më I lartë se Minarja, e Arapi e bardh është Delja. Poeti thure, mjelma ka qaftë të dredhur, pulparda krah të hapur, mali me borë në lomë. Ndërsheku I zbresin pulbardat në shpin të deves në gjyrpore. Ndërsheku I pulbardat kërcen nga shpina, e deves në narend e cila rjedh poshtë deves e bardh, e qetë dhe përpirse në gjyrë gurkali. Kur usëllën për barbarët, yrberi u për pasqyre thyër, shpina e deves bardh në stuhi, qaka njelmës pishtar I akullt, krahët e pulbardës, dy duar të prera, ndërmjet dy briqesh varë. Dikush nga publiku, a ka diçka do të pyetje, ose diçka do të koment? Nëse... Pa një pyetje teknike, nështë ta... Jeto bi tehničko pitanje. Sa baš tehnike, po... Kosovë, për o pasim o vidjeti. Sa ka njoftë, ose sa ka përcjedhë letërsine e Kosovës, deri në shtabit të nalirë, ose... Da li ste, jeto, pitanje, da li ste imali neke kulturne kontakte sa Kosovën, koliko ste poznavali kosovsku književnost na prije do 90-ih? Znala sam malo prije rata našeg 90-ih godina, preko Sarajevskih dana poezije, gdje su dolaze I Kotrinu, na primjer, znam, ali ne previše nisam znala I mislim, sad sam zaboravila ime jednog profesora, filozofa koji u Parizu predaje, zaboravila sam li... Mohamedin Kulaši? Kulaši, da, da. Jako fin čovjek, da. Inače, ne mogu reći da sam puno znao, čak nije albansko, ništa nisam znao. Kadare si znao možda? Da, njega lično sam upoznao, da, da. Njega je objavila I Sarajevska svjetlost, Palatu Snova. Da, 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 Amreš, da. Ja sam njega upoznala, više puta sam se vidjela sa njim u Parizu. Njega znam, da. Ima sad pjotin e jetonite dhe gjuhet, ajo përzvizit që për fatë kejtë ka patur shumë pak një uri, vetëme një uri që ka patur është përmes ditve të Sarajeves, ose Sarajevski dani ka qenë një diqka nëzashëm si mitingu I poezis në Zakoha, një manifestim poetik në Sarajev, ku ka në matë pjesë dali podrimja për shrangu. Po në përgjithsi s'ka patur rast vetëm filozofin Mohamedin Kulaši, ka qenë ambasador në Parisë dhe profesor aty në Sorbonitetit. Edhe Katarine ka njoftuar në Parisë, pashtu. Imam, već sam I pisala o njemu I ja sam ovdje, inače da bi došla ovdje trebala sam da dam neki projekat, je tako? A moj projekat je bio ljudi poznati ili ne, koje sam upoznala I o kojima žele likove. Tako da I Kadare spada u te... A upoznala sam još jednu spisateljicu, bili smo zajedno na salonu Balkanske knjige u Parizu I zapamtila sam je po jednom efemernom stvari, ako sam pročitala dvije, tri njene knjige prošle godine. Jer je jako, ne znam kako se zove, u Italiji koja živi. Zaboravila sam, ja sam napisala knjigu o Tirani, pa sam zapisala. Jako žada I jako se pravi važno. A pješe mačo meni jer kad je si duke. Da, njena sam napisala. Do më thënë me qënë se ka patur të bej projekt, për qëndrimin të një moj dit në projekti në Prishina Paluma, po dhe ka një projekti. Ajo ka një projekt një njerëzit e njohur, personalitetet njënjohur që I ka njohur, që I ka njohur, ajo që I ka njohur, edhe pastaj një disë tjera është dëshkuje dhe për Katarina, në kuadë të projekti të saj. Natërish në një manifestim në vetërare në Parisë, se zgaboj, ka me katakuar edhe kërë shkëntane e re, e re të është me kushta, por në edhe morë, se me kushta. Do shta së shta që rejtë, po di, se kjo e rejtë me dhe një konotacion epitet pejorativ, si diqka e vjeves me të boksë. Ja reko, srela e mladu spisatelicu, a reko, kad se kaže mlada, onda je to epitet koji malo obožavajući.
Kad se kaže pa mlad misli se na ovo, još nezreo. Nije, nego mlada osoba. Ne volim te epitete. Možda nije ne toliko mlada. Ali ja sam nju zapamtila po jednom čisto van literarnom momentu kad smo bili zajedno. Je men betet vetëm ti falenderojmë me safirë son, na zbukuroi këtë ditë. Besoj, ja, edhe ju morat informacione jo vetëm për të, por edhe për ambientin kulturor në Sarajevo, edhe për shumë çka tjetër që lidhet me veprimtarinë e saj artistike dhe akademike në përgjithësi. Bili smo u Pariz, Okej. Da. Bili smo u Parizu, pozvana smo zajedno bila i neko iz publike postavio jedno pitanje, ona se je digla i otišla i napustila i zato sam je zapamtila. A kad se na Pariz tektura da nije nxarje kulturore, letrare, da dikush ga publikuje ka shtruar një pyetje kësaj Gurameles, edhe ajo me të pare në shuar edhe ka dalë jashtë. Dhe me thane ka praktisur takim, vetëm për shkak një pyetje nga publiku, dhe për këtë arsye thotë e kombajtur mend. Me siguri ka dhe ka patur dëshirë që ta mbaj mend, edhe dhe kemi bajtur, thotë edhe kemi bajtur në këtë tarë. Dobro, ja sam se veç od javi, od javë në shpicu sam da javi, ja vam se zafarjem puno, bila nam je čast. Ja sam vam zabavim, meni isto drago da ste me pozvali. Bila nam je čast što ste bili gošta. Bilo mi je krasno prošli put, mislim, nekako tužno i svidio mi se ovaj Brecht, koga ja inače ne volim kao pisao, mi se dopala režija. Bila sam neki dan da... Arturo Uj, okej, ja. Dobro. I rekao sam da smo imali prilike da čuju nešto ne samo o vašem ulično vama, nego i o kontekstu, širem kulturnom kontekstu i u Bosni i dimenzijama koje su se vidali i studijski i umjetnički. Nadam se da nismo utušili, kako se kaže, zubi. Pa, ja mislim da nismo po reakcijama, mislim da nismo. Nismo bili previše do sad. A kebi ćeš ukrzići? Ne, vero. Okej, da. Ne, vero. Jo. Okej. Thank you.